Tashë thëmët e fundit, lajmet për bashkimet, ndarjet apo projektet e tjera, indikim së bashku në rubrikën e lajmeve në Express Rose. Këngëtari Bleru ka dëshirë që të intervistohet nga ishgruaja e tij, Teuta Krasniqi. Kështu ka thënë një burim për Express Rose, madje këtë dëshirë ai ja ka shprehur edhe ishgruas së tij, kur takohet çdo vikend për mbikëqyrjen e vajzës pas divorcit. Blero dëshiron që Teuta ta ftojë në emisionin e saj Mes Nesh. Kështu ai mendon se ky emisioni i zhgruas së tij do të ishte më i shikuari dhe më i klikuari për shkak të bujës mediale që ka bërë ndarja e tyre, ka thënë ky burim. Ende nuk dihet përgjigjja e Teutës për këtë ofertë të Bleros, por ndoshta do të ishte interesante që prindërit e Tarës të përballen me njëri tjetrin në një emision televiziv. Nëse jo te Këngëtarja Ira Strefi pritet që të nënshkruaj me një label të madh amerikan. Një burim i afërt me Express Rose ka thënë se këngëtarja pas bujës që bëri me videoklipin e saj të fundit Bon Bon, i cili bëri shikime edhe jashtë vendit, tash ajo do të kalojë në stad tjetër. Kjo këngë madje ka filluar që të rangohet edhe nëpër top listat të ndryshme evropiane. Burimi i ka thënë Expressit se javën e fundit të shkurtit pritet që të nënshkruhet edhe kjo kontratë në mes të erës dhe labelit me fjalë. Bleuna Qerretit i ka dalë punë me yje të mëdha të skenës së muzikës botërore. Këngëtarja ka dhënë disa shembuj me disa fotografi ku mendon se këngëtarët e njohura si Lady Gaga, Rihanna dhe Jennifer Lopez e kanë kopjuar. Sipas këngëtarës, këto yje janë frymzuar nga veshjet e saj, që ajo ka veshur nëpër Grammy Awards, dhe këto emra nuk janë emra të vegjël të skenës botërore, madje konsiderohen si diva. Këngëtarja Jessica Ndoj edhe këtë javë është bërë objekt i thashëthemeve. Sipas mediave shqiptare, në dyert të këngëtarës kanë trokitur policia pasi që është lajmëruar për një vjedhje në apartamentin e saj. Por e veçanta ka qenë se sipas burimeve të këtyre portaleve është gjetur një biznesmen i fshehur në dollapin e shtëpisë së këngëtarës. Megjithatë, këngëtarja e ka demantuar lajmin dhe ka thënë për Express se nuk ka asgjë të vërtetë për këtë lajm. Këngëtarja dhe valltarja Donjeta Kosumi Kallashi ka zgjedhur që t'i zgjedh bashkëpunëtorët e saj. Ajo, sipas thashëthemeve, është duke e përgatitur një këngë shumë bomb me dy producentët e njohur, Zap and Chris. Këngëtarja tashmë ka realizuar disa këngë, të cilat janë pëlqyer mjaft nga publiku dhe si duket ka vendosur që të hyjë seriozisht në botën e muzikës. Ki me lyp ti kanë si mu, ti kanë si mu, ti kanë si mu. Ki me lyp ti kanë si mu. Dikon si mu. Këngëtare Butrin Dimeri është në lidhje me një bukuroshe turke. Sipas një burimi të Express Rose, kjo lidhje ka filluar që disa kohë dhe se këngëtari e ka mbajtur të mshëft për media. Butrinti ndryshe është në përgatitje të një këngë dhe një videoklipi që do ta lansojë së shpejti, kurse lidhja me bukuroshen turke e ka filluar tash e disa muaj.